argumente e Zotit janë ato që kanë bëjmë aspektin të shpalljes, që është Korani, Udhëzi, Muhammedisëm, por ka të bëjë edhe me aspektin e natyres dhe kosmosit, që të rëthanë ty. E këtu në argument e Allah, a nuk është kodra argument, a nuk është deti argument, a nuk është nata dhe dhite argument, ma të Allah Gjellë Gjellë ka sjellë sare këto argumente dhe kaftuar, i kaftuar ata që të meditojmë këta. Të meditojmë me logikën, me arsion që Zotë Gjellë Gjellë ka dhenë. Prandaj, Allah Gjellë me fundë të sotë alimë në qëfartat. Inne fi khalqi samawati wal ard, wa ikhtilafi lejli wa nahar, le ajati li ulil albab. Në krijimin e qeve dhe tokës, në ndryshimin e natës dhe ditës. Ka argument për ata që përdorin mendën logjikën. Kush janë këta? Tash gjithkum e lëni edhe kurun Allah qiyamin, ata që e përmendin Allahun. Do të thotë që i bie se ata e përmendin Allahun dhe meditimin ndaj këtyre u ashton përmendë Allahut. Prandaj për shembull e nderuar, Allahu xhallahu ka përmendur ndryshimin e natës dhe ditës. Dhe ka përmendur një rast shumë interesant. Kur fletë Allahu Gjallahu Ala për njëriun që është bërë e pa drejt, dhe i garanton se Allahu ka me ndihmua, dhe i garanton se Allahu ka me e përkra, kur e bën këtë Allahu, aje dhe në basë të dijes e ti dhe urtizi, por nuk do të mbetet njëriu që i është bërë e pa drejt, pa i akthy Allahu drejtësin, edhe në këtë botë, edhe në botë në tjetër. Nuk do të mbetet. Po flasë në gjera madhore, se disto gjera nuk qërë, i lena për të gjykimit. Por edhe këtu do të kuptohet se ka qenë njëri mirë. Do të kuptohet se ky s'ka bë këtë vepër. Do të kuptohet se kjo është padrejti e kësaj më radh. Ky është premtim nga Zoti. Ja. Gjendja e caktuar që ti kalon si sprov, si ngarkesë. Gjitha këto Allah thotë do të kalojnë. Unë e kam ndihmu. Dhe kur flet për kët Allahu xhallahu ala e sjell në kontekstin ku flet për argumentin e natës dhe ditës. A po kupton? Qartë, për argumentin e natës dhe ditës. Po. Pse ulemat thonë nga se kjo që të ka kaplu t'ju besëndo është një gjendje nga njerë që ti me nëse s'kondrëshem. Fështirë është. Gjendje. Kjo është gjendje fështirë, kjo është problem, është një rrug pa këthim, është një gjendje që nuk Allahu Gjellera kujtan me ajetet, me argumentet e ndryshimit të natë dhe ditës. Për shambull sëtë, në qovë se njerëzit të gjithë së bashku bëjnë, a mund të bëjnë natë? Absolutisht nuk mund të bëjnë natë. Nuk mundën. Po nuk mundet ta bëjnë natën, në qoftë se Allah ka bëu ditë. A mund ta bëjnë ditë, në qoftë se Allah ka bëu natën? Mund ta ndriçojnë natën, dallon. Ndriçimi dhe dita kanë ndërim të madh, sikurse e di. Nga se dielli nuk shërben vetëm për ndriçim. Po shërben për shumë gjëra të tjera. Procesi ndryshon. Normal, e dita i sjell këto procese. Dhe Allahu xhallahu thotë, ai që e bën me ndryshun natën dhe ditën. A nuk ka mundësi me ndryshu gjendjen tonë nga nata me bodit? Ku është meditimi?